Jeni me Lajmet Qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lirek Sylmeta. Të nderuar shikues, mirë mbrëma, po ritakohemi sërish në edicionin e lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht do t'ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Mbahet balotazhi, procesi zgjedhor vlerësohet i rregullt. SBA dhe BE porositin zgjedhje të lira dhe demokratike. Vetë dorëzohet shtetasi shqiptar, privojnë nga jeta 2 të rinj në Prishtinë. Presidenti Thaçi në Kanada pritet të takohet me presidentin Pajite. Ashtu edhe siç është e përcaktuar me ligj në ora 19 janë mbyllur të gjitha vendvotimet në 19 komuna ku është zhvilluar balotazhi. Ndërsa KQZ-ja ka njoftuar se në orën 20 do të dalë me konferencën e radhës për të dhënë detaje shtesë. Sipas të dhënave të Demokracisë në Veprim, deri në ora 17 ka një rritje të numrit të qytetarëve që kanë ushtruar të drejtën e tyre për të votuar. Albert Krasniqi nga DNV ka thënë se deri në orën 17 kanë dalë për të votuar 427.720 qytetarë, e kjo e përkthyer me përqindje del se është 31.6% e qytetarëve me të drejtë vote që janë përgjigjur procesit të votimit. Qytetarët e 19 komunave të vendit nga ora 7 e mëngjesit u janë drejtuar kutive të votimit për të përzgjedhur kryetarin e ri të komunës. Kryetarja e KQZ-s Valdete Daka ka thënë se në ora 7 janë hapur të gjitha qendrat e votimit, ndërsa Demokracia në Veprim ka raportuar për disa parregullsi gjatë procesit të hapjes së vendvotimeve. Kryetarja e Komisionit Qendror Zgjedhor Valdete Daka ka ushtruar të drejtën qytetare për të votuar në fakultetin teknik, ku edhe ka ftuar të gjithë qytetarët që të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar. Ajo tha se sot po përmbyllet procesi zgjedhor duke shpresuar që dhe dita e sotme të shkojë sikur në raundin e parë në frymën demokratike. Ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në konferencën e parë të mbajtur për media theksoi se të gjitha qendrat e votimit janë hapur me kohë dhe se nuk ka pasur parregullsi. Në bazë të dhënave të dërguara nga qendrat e votimit, për të gjitha komunat e Republikës së Kosovës ku mbahen zgjedhjet në ora 7 janë hapur me rregull të gjitha qendrat e votimit dhe vendvotimit. Por kjo u demantuan nga Demokracia në Veprim. Albert Krasniqi nga ky koalicion tha në konferencën e parë për media se komisionerët e tyre kanë evidentuar vonesa në 12 vendvotime. Sa përket hapjes së vendvotimeve, ndryshe nga çfarë u raportua prej KQZ-s ku gjitha janë hapur me kohë, vëzhguesit tonë kanë evidentuar vonesa në 12 vendvotime, nga 1777 janë gjithsej, prej të cilat në 50% ka qenë arsye për shkak të vonesave të komisionerëve. Ai shtoi se është qyteti i Prizrenit i cili prin me vonesa. Në komunën e Prizrenit kanë qenë 5 vonesa në 5 vendvotime, në Soharek në 3 vendvotime, në Prishtinë 2 vendvotime dhe në Knin dhe Rahovec nga një vendvotim ku janë shënuar vonesa deri në 30 minuta. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Demokracia në Veprim vë në duke faktin se në këto zgjedhje kishte më pak probleme në hapje të vendvotimeve se sa në zgjedhjet e para një muaji. Pjesëmarrja e votuesve në zgjedhje për balotazh në nivel vendi deri në orën 15 rezultoi të jetë e ulët. Sipas KQZ-s, deri në atë kohë të drejtën për të votuar e kanë shfrytzuar vetëm 24.39% të qytetarëve. Numri i përgjithshëm i regjistruar me të drejtë vote në nivel vendi është 98.358.307 votues. Përqindja e votuesve të cilët kanë votuar në nivel vendi në vendvotimet e procesuara deri në orën 11, sipas të dhënave të KQZ-s, ka shënuar të jetë 6.85%, apo 93.050 votues.
kurse përqindja e votimit sipas të dhënave elektronike të KQZ-s deri në ora 15 ka shënuar një rritje të pjesëmarrjes të atyre që kanë shfrytzuar të drejtën e votimit, duke arritur shifrën 24.39% apo 325.726 që kanë shfrytzuar të drejtën e votës. Në bazë të dhënave të dërguara në mënyrë elektronike, nga 99% të vendvotimeve deri në orën 15 kanë votuar 325.726 votues, apo 24.39%. Në raundin e parë me 22 tetor, në këto komuna deri në të njëjtën kohë kanë votuar 386.504 votues, apo 28.45%. Sipas kryetares së KQZ-s Valdete Doka, procesi zgjedhor ka vijur normalisht. Duke u mbështetur në informacionet nga qendrat e votimit, procesi zgjedhor është duke vijuar normalisht. Në zgjedhjet e 22 tetorit, sipas të dhënave të KQZ-s, përqindja e votuesve në total ka qenë 43.57%. Kongresmeni Amerikan Lajmet Qendrore, që po qëndron për vizitë në Kosovë, ka thënë se SBA gjithmonë do të mbështesë Kosovën. Ai gjatë vizitës që i bëri KQZ-s dhe DNV-s ta se ndjet krenar me atë se çfarë ka arritur Kosova. Përgëzoi KQZ-n për organizimin e zgjedhjeve të lira dhe me standarde të larta demokratike. Kongresisti Lajmet Qendrore ka përgëzuar KQZ-n për organizimin e zgjedhjeve të lira dhe me standarde të larta demokratike, duke thënë se SBA mbështet Kosovën si shtet të pavarur dhe se ai vetë personalisht do të jetë mik i Kosovës. Ai ka shprehur kënaqësinë e tij që ndodhet në Kosovën e pavarur, për të cilën tha se gëzon mbështetjen e madhe të SBA-s në ndërtimin e përbashkët të demokracisë. And there were times that people said to me that it would never happen. Ishte koha kur njerëzit më thanë se pavarësia e Kosovës ndoshta nuk do të ndodhë dhe unë ju thash se do të ndodhë me kohë dhe një ditë të gjithë ne do të jemi në një Kosovë të lirë dhe të pavarur. Ja, ku jemi në Kosovën e lirë dhe të pavarur dhe zgjedhje të lira demokratike dhe duke parë se sa njerëzit kujdesen për demokracinë dhe kjo më bën mua shumë special. Siç e dini, SBA është mbështetës i madh i Kosovës dhe unë do të bëj çdo gjë që është në fuqinë time për të siguruar se të dyja vendet janë duke punuar së bashku dhe për të ndërtuar demokracinë së bashku. To make sure that our countries work together and build democracies together. Ai ka përkujtuar se vota është një e drejtë e rëndësishme e demokracisë dhe përgjithësisë dhe është dëshmi se demokracia po vepron. And I will always be a friend of Kosovo. Do të jem mik i Kosovës. Unë kam qenë këtu para shpallës së pavarësisë. Isha i lumtur të shoh pavarësinë dhe të shoh kombin duke u rritur në liri dhe demokraci. Është nder dhe kënaqësi për mua të jem në Kosovë dhe e di se do t'i keni zgjedhje të mira dhe ne do të vazhdojmë të qëndrojmë pranë popullit të Kosovës. And that's what being part of a free people and democracy is all about. Qendrore tha se është me rëndësi që zgjedhjet të tregohen kredibile dhe të kalojnë në atmosferë të qetë dhe padhunë. Kongresisti amerikan gjatë ditës ka vizituar edhe demokracinë në veprim. E shefi i misionit vëzhgues të BE-s Alojz Peterle ka vëzhguar procesin zgjedhor në qendrën e votimit në Fakultetin Teknik në Prishtinë. Ai kishte vërejtje për mungesë të qasjes së qendrave të votimit për qytetarët me aftësi të kufizuara. Të ndjekim një deklaratë të tij. We have more than 70 observers in all municipalities. I kemi angazhuar mbi 70 vëzhgues në terren që janë duke i përfshirë të gjitha komunat e Kosovës. Ata vëzhgojnë në secilin aspekt procesin zgjedhor, nuk kanë vërejtur ndonjë parregullsi deri më tash. Andaj ne kemi vëzhguar disa qendra të votimit. Këtu kemi parë se ka disa probleme për qasjen e qytetarëve me aftësi të kufizuara. Ky problem ka qenë gati në të gjitha vendvotimet. Përndryshe, procesi zgjedhor deri më tash është i mirë. Dalja në votime deri tash nuk ka qenë shumë e madhe, por shpresojmë që do të rritet përgjatë ditës. We just observed several cases that people with disabilities, I would say, had problems, but Liderët e institucioneve shtetërore dhe të partive të ndryshme politike u janë drejtuar sot kutive të votimit. Të gjithë ftuan qytetarët që të dalin masovikisht në zgjedhje dhe të zgjedhin atë që do t'i përfaqësojnë në 4 vjetët e ardhshme.
Liderët kosovar, shumica të cilëve të shoqëruar nga bashkëshortet e tyre, u janë drejtuar sot kutive të votimit. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, i cili votoi në shkollën e mesme të mjekësisë Ali Sokoli, ftoi qytetarët që të dalin në zgjedhje. I ftoi qytetarët e vendit, pa të gjitha komunave që janë në balotazh, në anë dytë, që të votojnë me votë dhe me këtë vendim të tyre, jetojnë 4 vjetë. Pra rëndësia është jashtëzakonisht e madhe, dalja është shumë e rëndësishme. Kosovën e preshin shumë punë, po ata që i marrin përgjegjësitë duhet ta kenë legitimitetin e qytetarëve, andaj i lut qytetarët e vendit mos ta neglizhojnë, dalin votojnë. Pas votimit, edhe kryeparlamentari Kadri Veseli ftoi qytetarët që të dalin në zgjedhje dhe të votojnë të preferuarin e tyre. Do të uroja gjithë qytetarët e vendit tonë për këtë ditë zgjedhje. Në të kohë do të thësha në mënyrë sa më solemne, qetë, se çka më shumë që të dalin në zgjedhje, të përgjigjen obligimit të qytetarëve, dhe në të kohë të votojnë për ata cilët do t'i udhëheqi për 4 vitet e ardhshme. Është pushteti komunal, janë kryetarët e tyre të komunave, ata kanë drejt të dinë se kush do t'i udhëheqë, dhe jam shumë i sigurt se do të dinë edhe të votojnë ata cilët janë më të mirët. Në të kohë edhe unë me bashkëshortën e kryejm obligimin tonë kushtetues, kemi votuar sot, le të fiton kryetarët e komunave që nga Prizreni e deri ku kanë mbetë gjithë më të mirët. Gjithashtu, kryetari i LDK-s Isa Mustafa, pasi që ka votuar, ka ftuar qytetarët që të dalin masivisht në zgjedhje. Unë lëshoj që është një ditë e rëndësishme sot për gjitha komunat në cilat kemi hyrë në rundën e dytë zgjedhje për kryetarët komunave. Ndaj bindjen se gjithë qytetarët sot do të vendosin për kandidatet më të mirë, në mënyrë që ata të qeverisin me çështjet themelore për të cilat qytetarët tanë janë të interesuar, dhe se gjithë nesër do të jemi të kënaqur me rezultatet që do t'i arrijmë. Unë uroj që zgjedhjet të shkojnë mirë, uroj pashtu që qytetarët marrin pjesë në mënyrë masive në zgjedhje, sepse ata përcaktojnë fatin e zgjidhjes së shumë problemeve tyre, por edhe fatin e qeverisjes mirë të komunave dhe të Kosovës. Edhe kryetari i lëvizjes vetëvendosje Visari Meri ka ftuar qytetarët për dalje masive në zgjedhje, pasi që konsideron se pushteti lokal ka një rëndësi të veçantë. I ftoj të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, gjithë qytetarët e kryeqytetit tonë në Prishtinë që sa më masivisht të marrin pjesë në këtë proces zgjedhor, duke ditur rëndësinë e zgjedhjeve lokale, duke ditur rëndësinë e pushtetit lokal për sa i përket jetës sonë së përditshme. Qytetarët duhet që të bëhen bashkë në mënyrë që komunat e tyre, këtu ku jemi sot, komuna e Prishtinës, të vazhdoj të mirë qeveriset dhe të vazhdoj të rritet si një qytet i qytetarëve, në të cilën hapësira për ta do të jetë edhe pa diskutueshme, edhe në anën tjetër e domosdoshme për një jetë më të mirë. Balotazhi u zhvillua në 19 komuna të vendit. Kandidatët për kryetar komunash pas votimit kanë bërë thirrje për një proces të rregullt, fair dhe demokratik, ndërsa ftuan qytetarët që të dalin në numër sa më të madh dhe të ushtrojnë të drejtën e tyre të garantuar me kushtetutë. Tribuna Channel përmes një kronike sjell të përmbledhura deklaratat e nga një kandidati të së cilës parti pjesëmarrëse në balotazh. Kandidati vetëvendosës për kryetar të Prishtinës, Shpend Ahmeti, ka ftuar të gjithë qytetarët e Prishtinës që ta shfrytëzojnë të drejtën e votës dhe të votojnë sa më shumë për shkak se sot ata vendosin për fatin e tyre në 4 vitet e ardhshme. Ai tha se komuna prek më shumë jetën e qytetarëve se sa që mendojnë qytetarët, andaj ka bërë thirrje të shfrytëzojnë të drejtën e votës. Sapo ushtrova të drejtën time si qytetar i Republikës për të votuar për balotazhin në Prishtinë. Sot është edhe më lehtë se herën e kaluar, pra më pak kohë, unë shfrytëzoj rastin që të ftoj të gjithë qytetarët, të gjithë, me thonë që kanë të drejtë vote, të vijnë sa më herët të votojnë në një numër sa më të madh, sepse gjithmonë e potencojmë që kjo është dita kur të gjithë e kanë të drejtën ta vendosin fatin e tyre për shkak se komuna i prek jetën e qytetarëve në më shumë mënyra se sa që ndoshta edhe qytetarët e ndinë. Andaj i ftoj të gjithë në këtë ditë të bukur për demokracinë të votojnë sa më herët që është e mundur, të kemi një dalje të madhe, ta shfrytëzojnë të gjithë të drejtën e tyre të votuar ashtu siç bëm ne. Edhe kandidati i LDK-s
për kryetar të komunës së Prishtinës, Arban Abrashi, i cili votoi në shkollën fillore Hasan Prishtina, u bëri thirrje qytetarëve që të dalin masivisht dhe të votojnë për qytetin e tyre. Unë sapo votova në rundin e dytë edhe ftoj gjithë qytetarët e Prishtinës ta ushtrojnë drejtën e tyre kushtetuese dhe të votojnë. Votimi sot nuk ka të bëjë vetëm me preferencën për një kandidat, cili do që është ai, votimi ka të bëjë edhe për pjesëmarrjen në qeverisjen, domethënë votuesi vendosë si do duket qyteti i tij në 4 vitet e ardhshme, pamja e qytetit, menaxhimi i qytetit, prandaj ftoj gjithë tjerë që ende s'kan votuar, dalin edhe votojnë sa më masivisht sot. Kandidatja PDK-s për kryetare të Mitrovicës, Valdete Idrizi, ka kryer obligimin qytetar në shkollën Qajupi në Mitrovicë. Idrizi gjatë procesit të votimit ishte shoqëruar nga nëna e saj, ndërsa ka falendëruar Mitrovicasit pa dallim për një fushat të qetë dhe dinjitoze. Ajo ka ftuar qytetarët që të dalin në numër sa më të madh dhe të ushtrojnë detyrën e tyre të garantuar me kushtetutë. Fillimisht duhet falenderoj qytetarët e Mitrovicës për një fushat shumë qetë, shumë dinjitoze. Po e shoh që është një ditë shumë e mirë, uroj të jetë kështu. Një ditë shumë e qetë, shumë dinjitoze edhe dalin në numër shumë më madh i qytetarëve të ushtrojnë jetën e tyre. E kundër kandidati i Valdete Idrizit, Agim Batiri, votoi në shkollën Harun Beka në Gushavc, ndërsa ftoi policinë dhe hetuesinë e Kosovës që të kryejnë punën e tyre sipas ligjit, për shkak se siç u shpreh ai, situatës jo të lakmueshme së sigurisë në Mitrovicë. Batiri po ashtu ka bërë thirrje të gjithë ambasadorëve të huaj që të dërgojnë përfaqësuesit e tyre në Mitrovicë. Mesazhi im është që qytetarët të drejtohen që të dalin i madh i vogël prej 18 deri 100 vjet me votua, sa është ditë e madhe për Mitrovicën. Njëkohësisht kisha me ftuar policinë e Kosovës, hetuesinë e Kosovës që të kryejnë punën e vet në bazë ligjit që kanë, dhe ndërkombëtarë gjithë ambasadorëve që të çojnë përfaqësues të vet në Mitrovicë, sepse Mitrovica është një situatë jo të lakmueshme nga aspekti i sigurisë. Kandidati për kryetar të Malishevës nga radhët e nismës, Ragi Begaj, i shoqëruar nga bashkëshortja e tij, ka votuar në vendlinjen e fshatit Banjë të Malishevës. Me këtë rast, Begaj ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve të Malishevës të dalin në mënyrë masive dhe të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar, ndërsa kandidatja për kryetare të Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, ka votuar në qendrën e votimit në shkollën Yll Morina në Gjakov. Kusari Lila me këtë rast i ka bërë thirrje qytetarëve që të dalin për të votuar sa më shumë, pasi që të ketë një proces kredibil. Spari uroj gjithë qytetarët e komunës Gjakovës, gjithë votuesit, për një proces të përmbyllur me sukses, proces ky i fushates edhe në raundin e parë edhe në raundin e dytë. S'dyti uroj që çdo gjë të shkojë mbare mirë këtë ditë të zgjedhjeve, është një ditë e rëndësishme për demokracinë, është një ditë shumë e rëndësishme për 4 vjeçarin e ardhshëm të komunës së Gjakovës dhe uroj e shpresoj që sa më shumë votues të përdorin të drejtën e vet për të dalë për të votuar sot. Duhet që gjithë t'jenë në vend votime, ata që janë me të drejtë vote, në mënyrë që të kemi një proces kredibil dhe një proces i cili me të vërtet do të tregon rrugtimin e Gjakovës për 4 vitet e ardhshme. Kundër kandidati Kusari Lilas, kandidati i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ardian Gjini, pasi ka votuar, ka ftuar të gjithë qytetarët që të dalin në votime. Ai pas votimit në qendrën e votimit në shkollën Mustafa Bakia në Gjakov, tha se sot është një ditë e mirë për Gjakovën. Sot është një ditë që populli e kupton rëndësinë, e kupton që është shumë e rëndësishme dalë me votu. Janë 4 vite që vijnë pushtet lokal, edhe mendoj se ky ushtrim i demokracisë për ne do të vazhdoj gjithmonë, edhe gjithmonë më mirë do të kemi edhe qeverisje, do të kemi edhe rrjedh procesit zgjedhor. Deri tani jemi të kënaqur, nuk kemi ndonjë vërejtje, shpresojmë që kjo ditë mbyllet kështu, mbyllet sa më mirë që të jetë e mundshme. Apel për pjesëmarrje në votime kanë bërë dhe kandidatë tjerë që garantojnë për të parin në komunave. Edhe partitë politike pjesëmarrëse në balotazhu kanë bërë thirrje qytetarëve me të drejtë vote që të dalin në zgjedhje për të ushtruar të drejtën e tyre për të votuar. Po ashtu kanë shpalosur disa incidente të vogla, por që procesin në përgjithësi e kanë cilësuar të rregullt dhe të qetë. Gjatë tërë ditës, subjektet politike të cilat ishin në garë për balotazh kanë mbajtur konferenca për media, përmes të cilave kanë njoftuar për mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Deputetja e PDK-s Blerta Deliu Kodra ka vlerësuar si të qetë procesin zgjedhor, derisa ka ftuar qytetarët që t'i votojnë kandidatët më të mirë që do t'i udhëheqin në 4 vitet e ardhshme. Megjithatë, ajo ka shprehur shqetësimet e saj për dëmtimin e procesit zgjedhor, siç ka thënë ajo në Mitrovicë.
Deliu Kodra tha se njerëz të kryetarit aktual të Mitrovicës Agim Bahtiri po e cënojnë procesin zgjedhor duke përdorur trenin bullgar për të vjedhur vota. Sipas saj, një person është arrestuar në Zhabar të Poshtëm, ku është zënë me një flet votim jashtë vendvotimit e mbushur për AKR-n. Megjithatë, fatkeqësisht, procesin demokratik zgjedhor po e kërcënojnë dhe rrezikojnë njerëz të dyshimt të kryetarit në largim Agim Bahtiri në Mitrovicë, duke tentuar kështu që sërish të aplikojnë të ashtu quajturin trenin bullgar për vjedhje të votave. Ashtu si që është raportuar, do thotë kemi edhe arrestimin e një personi në Zhabar të Poshtëm të Mitrovicës, i cili është zënë jashtë vendvotimit me një flet votim të mbushur për AKR-n. Me këtë rast, ne si Parti Demokratike e Kosovës, i ftojmë organet e rendit dhe të ligjit që t'jenë në krye detyrës dhe që askund të mos e lejojnë cenimin e procesit demokratik zgjedhor pas veprimeve të ulta të njerëzve të Agim Bahtirit, të cilët po e prishin procesin duke e aplikuar për të satën herë trenin bullgar. Lëvizja vetëvendosje procesin e sotëm zgjedhore ka cilësuar si të rregullt dhe pa probleme. Në konferencën e dytë mbajtur pas ditën, kryetari vetëvendosjes Dardan Seidiu tha se është shumë e rëndësishme që qytetarët të dalin e të votojnë. Është tejet e rëndësishme, është tejet vendimtare, se cila vot e cila sot deri në orën 7, do më thonë votojnë, qytetarët le të votojnë dhe të shfrytëzojnë këtë drejtë në mënyrë që sigurohemi që këtë procesit përfundojë mirë e mbarë. Edhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës vlerëson lart punën e institucioneve të vendit në mbarvajtjen dhe organizimin e procesit zgjedhor. Antarja e kryesisë AAK-s Meliza Haradinaj ka përgëzuar qytetarët për një proces zgjedhor të qetë, demokratik dhe mbi të gjitha të civilizuar. Qekuria politike e Kosovës po vërtetohet në vazhdimsi nga gjitha informatat që ne i pranojmë nga tereni, nga ato komuna ku garojmë, por edhe nga mbar Kosova, nga Gjakova, nga Raovece, nga Suareka, nga Obiliqi, Klina, Istovo e gjitha vendet tjera ku votohet sot. Secila vote ka vlerën e vet dhe peshën e saj 4 vjeçare dhe secila duhet ta shfrytëzoj sot këtë mundësi. Edhe një herë ju bëjmë thirrje qytetarëve të vendit që në 20 komuna ku votohet sot të shfrytëzojmë orët e mbetura dhe ta ushtrojmë të drejtën tonë të votimit. Ende është shumë herët, prandaj të presim sot verdiktin e qytetarëve. Procesi zgjedhor të rregullt dhe të qetë konsideron edhe lidhja demokratike e Kosovës. Driton Selmanaj u bëri thirrje qytetarëve të dalin dhe të votojnë masovikisht për të ardhmen e tyre. Vlerësimi jonë është që në përgjithësi procesi zgjedhor po ecën mbar. Kanë mbetur edhe pak kohë deri në përfundim të këtij procesi. Prandaj ne ju bëjmë thirrje të gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë që kanë të drejtë vote, po them gjithmonë në komunat ku po zhvillohet procesi elektoral, që të dalin në zgjedhje sa më masovikisht, në mënyrë që të realizojnë drejtin e tyre kushtetuese dhe kështu ne mund të marrim edhe përgjegjësi për të ardhmen e fëmijëve tanë. Po themi jemi në orët e fundit kur na kanë mbetur dikun edhe 2 orë e gjysmë, prandaj në mënyrë që ne të realizojmë të drejtën tonë më elementare, them, për të dhënë përgjegjësi njerëzve të cilët kanë me qeverisë me jetën tona dhe me të ardhmen tonë, i bëjmë thirrje të gjithë atyre të cilët nuk e kanë realizuar deri tash këtë drejtë që të dalin. Selmanaj gjithashtu i bëri thirrje të gjitha palëve që janë të përfshirë në procesin e administrimit të procesit zgjedhor të jenë në krye të detyrës, në mënyrë që i gjithë procesi votimit dhe më pas edhe ai i numërimit të shkojnë në mënyrën më të mirë të mundshme, me qëllim që mos të dëmtohet si proces në përgjithësi. Koalicioni i OJC-ve Demokracia në Veprim ka vëzhguar procesin zgjedhor në të gjitha komunat e Kosovës ku ka pasur balotazh. Përfaqësues të DNV-s kanë treguar parregullësitë dhe mbarvajtjen e këtij procesi zgjedhor. Koalicioni i OJC-ve Demokracia në Veprim gjatë konferencave të mbajtura gjatë ditës së sotme lidhur me mbarvajtjen e procesit zgjedhor ka bërë të ditur se ka pasur disa parregullësi në vendvotime të ndryshme. DNV ka raportuar se nuk janë hapur të gjitha qendrat e votimit me kohë, pasi ka pasur vonesa deri në 30 minuta në disa komuna. Albert Krasniqi nga DNV-ja tha se nga vëzhguesit e saj kanë përcjellur procesin zgjedhor në të gjitha qendrat e votimit dhe vendvotimet dhe se në orët e para të votimit ka pasur disa parregullësi që janë vërejtur nga vëzhguesit e tyre, por jo të lloj që të dëmtojnë shumë procesin zgjedhor. Sa i përket propagandës apo pranisë materiale të fushatës zgjedhore në afërsi të perimetrit prej 100 metra
prej qendrës së votimit, një veprim i cili është ndaluar në bazë të ligjit të zgjedhjeve të përgjithshme. Ne kemi evidentuar që në 90 qendra të votimit ose në 3% të tyre ka prani të materialeve të subjekteve politike. Në bazë të komuna, këto janë në Gjilan, po do jep Prizren dhe Suareti në 3 qendra të votimit dhe në Malësher në 2 qendra të votimit. Materialet zgjedhore janë evidentu mungesë e tyre në 60 vendvotime ose në 3.4% e të gjitha vendvotimeve. Prania e personave të paautorizuar në vendvotime është evidentuar edhe gjatë këtij procesi, por se më pak se sa herëve të tjera. Krasniqi tha se kanë vërejtur 44 raste apo 2.6% e të gjitha vendvotimeve. Krasniqi përmendi edhe një incident jo serioz në komunën e Klinës, ku sipas vëzhguesve të DNV-s, në orën 7:45 minuta, shkolla Ali Krasniqi është goditur me gur nga jashtë duke dëmtuar derën e hyrjes së qendrës, derisa autorët ende nuk janë evidentuar. Ndërsa Krasniqi tha se në shkollën Hysen Zajmi në Istok, disa persona kanë votuar jashtë vendvotimit. DNV ka rekrutuar 1784 vëzhgues afatshkurtër, të cilët po mbulojnë të gjitha vendvotimet. Ndërojmë temë të informacionit. Në lagjen Dardania në Prishtinë është gjetur e vdekur një vajzë 32 vjeçare. Rastin e ka konfirmuar zyra për informim nga Policia e Kosovës, rajoni i Prishtinës, të cilët e kanë cilësuar të njëjtën si vdekje e dyshimt. Është gjetur një vajzë e vdekur në lagjen Dardania në Prishtinë dhe është cilësuar si vdekje e dyshimt, thuhet në përgjigjen e policisë. Mësohet se vajza e vdekur është e bija e aktorit Çun Lajçit, madje vet Lajçi ka thurur disa vargje për vajzën e tij të vdekur. Dyshuari për vrasjen e 2 të rinjve në afërsi të parkut të qytetit të Prishtinës është dorëzuar mëngjesin e së dielës në polici. Ai u dorëzua nga një makinë tipi Tuareg, ndërsa aty është pritur nga pjesëtarët e policisë. 2 të rinj ishin qelluar për vdekje mesditën e 28 gushtit 2016 në afërsi të parkut të qytetit. I dyshuari, një shtetas i Shqipërisë, ishte në Arati deri mëngjesin e sotëm. 2 të rinj E.A dhe A.G u qelluan për vdekje në rrethana mizore nga sulmuesi i cili lëvizte me motociklet. Motivet të cilat e shtyn dorasin një shtetas shqiptar ende nuk dihen. Presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi, pas shëndrimit të tij në Halifax, ku mori pjesë në forumin ndërkombëtar të sigurisë, ka udhëtuar sot për në kryeqytetin kanadez në Ottawa, ku do të zhvillojë një sër takimesh me përfaqësues të qeverisë dhe të parlamentit të Kanadas. Presidenti Thaçi, gjatë shëndrimit të tij në Ottawa, do takojë homologen e tij, Julie Payete, kryetaren e Senatit, ministren e punëve të jashtme, Komisionin për punë të jashtme dhe zhvillim ndërkombëtar, përfaqësues të partive si dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Pas pak sërish do të vazhdoj maratona e tribunës zgjedhore, ku do të kemi sërish lidhje direkte nga të gjitha komunat, tashmë vetëse me mbylljen e vendeve të votimit dhe me festimet që fillojnë të bëjnë partitë politike. Njohësiri juaj deri pas mesnatës do të jetë Sejdi Demiri me analizat që do të bëhen në studion e tribunës zgjedhore nga Unatën e Mirë.